Në shtëpi, shife ku e di shife. Ja, shife li të shtëpi. Ja trajner personal. Tremenja dy, tremenja. Bëj, oj, tremenja. Ja trajner personal. Tremenja dy. S'ka herë palestër si ke batin mjes. Tremenja ty do vish ti lider, ë? Han ja fut naj brum pice. Mos zgjidhe një tjetër lider, fillon dhe qaner. Edhe rrin tani tra la la la. Mos fillon e qaner, zgjidhe një tjetër. Për shembull, në vend për me ken. Po ti ke çfarë trajneri jam, mos është pjesë e pjesë e njëjtit sport. Mos ki merak. Shpirt e çka ke, ke nevojë për ndonjë kafe në gjë. Sa është i mure. Po çi shif çfarë disrespekti po i bën tatës duke përqafu me jo ele krevatë. O njeri degeneru. Edhe asaj tjetrës i ke prap krevat. Ti, ti dhe Miri. I ke asaj tjetrës i ke krevat. Po të dy burrat martum, njani më i degenerum se tjetri. I ke gocës thuj dje tu i bë lajka krevat. Krevat e njifshit ju, tre darkë se. Ti bashkë me Mirin, ke krevati. Po ballë se na hapët barkun e po. Po na hapët barkun. Si njeri njife kafe, njife këta me një bukës, njife jashtë. Kurse ju vllai, jeni dy burra të martuar, të degjenerum, që na keni shpif duke bë lajka gocave të shtëpisë. Na keni shpif. Edhe ndoshta ti jo. O ignorant, po flas me gocën e re që hynë që i shkove ke krevati, ti bashkë me ti bashkë me Mirin, dje darkët. Na hapët barkun. Si e ka emrin e gocës? E Disa, si e ka? E Disa. Ti bashkë me Mirin, dje, po. Mu njoft, o Po, të njiheni ke krevatin, darë. Pa e të se na hapët barkun, se se njof Mirin, edhe fytyra jote shpife që rri me Mirin. Balle se na hapët barkun, burrat martum. Je martum, o miku. Ke norma ti? Ke norma? Se besë pash që s'ke. Burrni s'ke. Di mu inat. Po ti je pa besë, i pa burrë, re. Ti je pa burrë, o miku. E di çfarë thotë i pa burrë. Kene i palë gërshan. Ta tregoj që është burrnia. Mali erdhi te banja ja. Mali erdhi te banja. Prit. Po i kërë se dy rolin të viktimës. Po kush i ha këtore? Po ti ti kesh ranë vedere, o i pa burrë. Po dy herë ma ke bë mure se ku ke ranë ka krevati se na ke shpirt. Foli me foli. Edhe te Egi shkum. Bisedë ishte. O miku, o miku, bisedë normale. Je martum ti, mos i shko gocës tuj ke krevati. Mos i shko gocës tuj ke krevati. Kishe gjithë ditën. Gjithë ditën për një. Po as të dia s'më fare. Gruaja jeme thot, Roger, kujdes, aty i mos flej me ken, Pa mos se na atë bar, di ti me rri, ti rri me Mirin o miku, që Miri është manjak. Miri është manjak, ti me kë rriti. Rri, thuj me kë rri, them kush je. Ti rri me manjak, ç'a të bën ti? Manjak. Tregosh ti mua e du se duan atë, po ku e di ti e ça dashnie. Tani e besoj. Po ku e di ti? Mos vin keq Mateo. Ti pa burrë kur ti pa vlerë, ti pa besë, ti ke gjithë këqijat. Mateo, Të leje jo, ju një rëpë si puna jote me fënë për marrëdhënien time. Hajde, Rogertito, hajde. E, po ju e doni për me e majtë qetësia të mos me folë për kena. Tregosh ti mu. Qu e doni ju? Ti bo furçën për kena si që ke ba që ditën një. Për me net urë për kena. Përfiton nga njerëzliku asaj që të lejon ti me bisedu. Mos bërë za, mos futesh në neve, ça të bëjmë neve. Nga shtëpia, e javë, dy javë. Ky do që ta nënshtrojnë atë Shif tudi, njeri degenerum, nuk nënshtroj njeriun, jo. Si trajtoj unë atë e di vetëm unë dhe jo. Mateo. S'mi intereson më menimi jot fare. Ti je ai njeri degenerum që me i shku afër do na gjesh justifikim. Me i qenë larg do na gjesh justifikim. Me i bo kafe do na gjesh justifikim. Po nuk kafe nga llafet e tua se i degenerum. O vlla, je tu ba luftrat e Stenaldos. Domethënë ti je ai lloj pisi që çfarë do lloj gjaje të bëj unë. Ti do gjesh mundësinë të hudhësh në ai kunj Të fusësh hunët, të frysh brikenën, ça bën ti, më nxjerr mu keq ikën ke brikena, i bë furçën, i bë lajka, sikur ti do të mirën, po ti imagjino kur i.